Jemi rikthyer sërish dhe siç e përmenda, kam kënaqësinë të kem një nga figurat që ka bërë ai shumë për Shqipërinë dhe ndoshta nuk ka marrë ai shumë sa duhet nga Shqipëria, profesorin Bernd Fischer, historianin e shuar. Profesor, kënaqësi të kem në studio. Thank you so much for having me. It's a pleasure. Është një kënaqësi për mua të këtu. Profesor, padyshim gjithkush mendon pse bëni kaq shumë për Shqipërinë? Pse doni kaq shumë Shqipërinë? Well, I've lived in Albania for a very long Kam dashur time. Shqipërinë për një kohë shumë të gjatë. My interest in Albania actually started in the Në 1970s vitet when I was working 1970, on kur my isha duke PhD at the punuar për University of doktoraturën time California. në Universitetin e And I studied Kalifornisë. with actually one of the Dhe great Balkan scholars unë isha at that duke time, punuar me një Serb, studiues të by shquar chance, nga and Ballkani, by ishte name serb, Djordjevic, i cili and quhej it was Dimitri his, Djordjevic. Dhe encouragement ai më inkurajoi that që got me unë started të in merrem terms me of këtë Albanian tematikë, history. të merrem me historinë e Shqipërisë. You know, once I began Edhe me njëherë, sa po my fillova studies, my interest studimet e mia grew, për Shqipërinë, and interesi im u rrit. has not U rrit abated. dhe u rrit edhe vazhdoi të rritej. Profesor, libri ju i parë është për Ahmet Zogun, në 84 apo 86, mos qofsha i gabuar. Pse zgjohet ta nisni botimet tuaja nisur nga figura e Ahmet Zogut? Well, partially because of the fact that my historical interest at that point in general, in terms of European history, was the interwar period. Ishte ajo So periudhë there was sort of a ndërmjet natural luftrave. connection Pra between ishte një lidhje what was going natyrshme on midis in situatave se Albania çfarë po ndodhte në and Shqipëri what was going on in the dhe rest çfarë of ishte duke Europe ndodhur during në the interwar pjesën period. tjetër të I Evropës also në periudhën midis very luftave. much Por po ashtu enjoy reading unë and shijoj shumë producing kur lexoj dhe kur biography. I think prodhoj biography biografi. is a very, Mendoj very se good way for biografia people është to një mënyrë shumë e learn, mirë për basically njerëzit që because të of the fact that mësojnë. it's not just Prej sort fakti of a sepse dry recitation nuk është thjesht një of facts in recitim terms of, i fakteve që one year, the next në year, këtë the vit do next të year. kjo, You pastaj vitin deal with këtë, people. pastaj vitin tjetër You do të deal kjo. Jo, with ti people's merresh me njerëzit, merresh me personalities personalitetin e and the njerëzve impact dhe that ndikimin their që personalities have personaliteti i on tyre their ka particular mbi situation. situatat e So tyre të veçanta. the biography Pra, aspect of it aspekti very much biografik i attracted këtyre me as gjërave well. më duk shumë tërheqës. Profesor, duke ndalur padyshim të gjithë rrugtimi juaj, librat tuaj shumë më i fundit publikuar vetëm 2 vjet më parë, një përmbledhje e shkurtër e historisë së Shqipërisë. Padyshim janë shumë momentet në historinë e Shqipërisë që meritojnë kenë botime më vete. Por cilat mendoni që mund të jenë 3-4 momente të kyçe që kërkojnë një thellim edhe më të madh të historianëve shqiptar, ju për të nxjerrë vërtetën e këtyre momenteve historike. Nëse do veçonim 3 momente historike që kërkojnë një analizë shumë më shumë thelluar dhe ndoshta ne nuk e kemi mësuar historinë siç duhet. Well, you know what? One of the areas that we tried to spend a bit more time on than perhaps others më shumë have kohë nga të shpenzuar të is tjerë actually ndoshta. Albanian history Është pjesa e prior to the historisë së 19th Shqipërisë century. përpara And shekullit this të is 19. obviously a period that Dhe is qarta much, se much kjo është more një difficult periudhë to e cila research është simply më because of the vështirë për fact të bërë that kërkime the sources shkencore are somewhat more dhe burimet restricted. janë më të But, kufizuara deri diku. You know, I believe it's very, Megjithatë, very unë difficult, besoj if që not është impossible, shumë e to vështirë, understand nëse jo e pamundur where për the të Albanians kuptuar are today, se where they ku were janë in the shqiptarët 19th sot, century and ku the kanë 20th qenë në shekullit century, 19 dhe ku kanë without qenë në understanding shekullit how 20, they pa e essentially kuptuar got there. si mbërritën And, deri aty. The book that we Dhe published, the libri që ne concise kemi history of publikuar, Albania, is part pjesa of a e series përmbledhur e produced historisë, by e Cambridge prodhuar University nga Press. Universiteti i And, Cambridge-it. I have to say that Dhe më many duhet of të the other them books in the se shumë prej series tend librave to të sort of tjerë overlook the early part nuk and start with flasin the për pjesën 19th fillestare dhe century, fillojnë me shekullin which is the period that 19, e most cila është people already periudha know. ku But, te cilën e ndiejnë shumë ita I think njerëzve. a Megjithatë, deeper mendoj se ne understanding duhet të of the kuptojmë early më part of mirë Albanian periudhën history, I think periudhën is, historike crucial përpara for, shekullit të 19 dhe full kjo është understanding thelbësore of për where të we kuptuar are më mirë today. ku ndodhemi And then sot. there are the periods that Dhe po I ashtu was janë periudha particularly të tjera interested ku in, unë isha tepër interesuar still am interested dhe vazhdoj të jem tepër including, interesuar. of course, Përfshirë the interwar sigurisht period, the war periudhën itself, midis dy luftrave the botërore, period vetë of periudhën e Enver luftës, Hoxha, which I think, periudhën e Enver Hoxhës po needs ashtu, to be, e cila mendoj që kjo researched periudhë much more duhet të intensely as holumtohet well. edhe më shumë, shumë më shumë. Dhe me që ndalet tek figura e Enver Hoxhës, sa kontroverse është kjo figurë dhe sa dim ne lidhur me Enver Hoxhën? Dhe apo po përgatisin diçka ju jeni duke marrë me figurën e Enver Hoxhës?
I am actually slowly working on a biography. Jam duke punuar mbi një libër biografik mbi Enver Hoxha, megjithatë do të duhet mjaft kohë që ky libër të bëhet gati, sepse padyshim që është personazhi më kontroversial mbi historinë e Shqipërisë dhe është një figurë i cili vazhdon të krijojë polarizim brenda komunitetit shqiptar. Unë nuk mendoj se ka pasur një biografi shumë të mirë ose shumë të thelluar mbi të, dhe siç e përmenda, biografia është tepër e dobishme, pasi tërheq interesin e nxënësve, të studentëve, por sidomos Enver Hoxha për shkak të ndikimit të tij të jashtëzakonshëm në shekullin e 20. Dhe mendoj që periudha komuniste në përgjithësi duhet të studiohet, të holumtohet shumë më shumë nga ç'është bërë deri më tani. Madje, nga çfarë më kanë thënë kolegët e mi nga këtu, kam kuptuar se sidomos kur vjen fjala tek gjimnazistët, ndoshta nuk është se ka mungesë njohurish të çfarë ka ndodhur, por le të themi që nuk e din të plot panoramën, si ka qenë situata në atë kohë, dhe mendoj që ato do ta kuptojnë si ka qenë në mënyrë që shqiptarët të ecin përpara. Dhe mendoj që kjo është diçka që unë do të rekomandoja për studiot më shumë ai periudhë. Profesor, të huaj që studioni historinë e Shqipërisë, ndoshta ne shkruar ideja që gjithmonë janë fokusuar te periudha e komunizmit. Është e vërtetë apo jo? Pra ata që fillimisht vendosen të studiojnë Shqipërinë, dalën pikë parë vetëm te komunizmi. Apo jo? Ose është ajo që më egzotike që intereson, nëse mund të përdor fjalën e tillë, pra që intereson më shumë? Well, there certainly are a good many Sigurisht që ka shumë studime të huaja mbi Shqipërinë, por nuk jam i sigurt nëse do të bija plotësisht kundër, sigurisht që ka studime të tjera të cilat merren me aspekte të tjera të shekullit të 20 dhe shekullit të 19 të historisë së Shqipërisë. Pjesa moderne, pjesa popullore e historisë moderne merr më shumë vëmendje, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet të tjera të botës, po ashtu. Pasi është diçka ku njerëzit ndoshta janë më shumë të interesuar për shkak të ndikimit të madh që kanë në jetën e tyre ditën e sotme. Megjithatë, siç ju thash, mendoj që janë përqendruar edhe në aspekte të tjera të historisë së Shqipërisë, përveç asaj periudhe përpara shekullit të 19, ku aty do të diskutojë se ka nevojë për më shumë vëmendje, më shumë studime. Profesor, debatet që kemi gjithë këto vite për hapjen e dosjeve, modeli gjerman, që e dini shumë mirë, për dosjet, a mund të ketë një herë mirë një zgjidhje përfundimtare për dosjet? Well, I would certainly argue that do të argumentoja se në këtë pikë dosjet duhet të hapen plotësisht. Dhe një për problemeve, siç e dini ju, lidhur me çështjen e dosjeve në Shqipëri, është se në të kaluarën janë përdorur në të kaluarën për arsye politike. Dhe ne duhet të kalojmë atë sak dhe dosjet të paktën duhet të ndikohen nga historianët dhe jo nga politikanët. Edhe njëherë kjo është një nga prej mënyrave se si shqiptarët mund të kuptojnë si ka qenë vërtet komunizmi, duke kuptuar plotësisht çfarë është e disponueshme lidhur me hulumtime të ndryshme që mund të ta përdoren atë material për të ecur përpara. Profesor, në 20 shkurt u rrëzua shtatorja e diktatorit Enver Hoxha. Por a ndryshuan shumë gjëra me rrëzimin e shtatorës, apo vetëm ra shtatorja dhe vjoi ende hija e komunizmit dhe për shumë kohë? Well, I think it was in a way sort of a symbolic. Mendoj se ka qenë diçka simbolike, një event simbolik. Gjërat mbetën pak a shumë njësoj për një kohë të caktuar, por mendoj që nisi procesi i ndryshimit. Pra mendoj se duhet të konsiderohet, le të themi, si një pikë ndarje midis të kaluarës dhe të tashmes. Dhe në fakt unë mendoj se mund të jetë dobishme që ne ta caktojmë atë ditë në mënyrë zyrtare për të dhënë njerëzve një datë kur të përqendrohen. Pra shikoni, kjo është një ngjarje me rëndësi të veçantë e cila solli një ndryshim të madh. Po roli i
kur mendoni që më saktë sipas jush si historian, kur mendoni që është momenti i dur për të studiuar dhe për zbuluar historinë e vërtetë se çfarë ndodhi në dhjetor 90-s dhe më pas? Kur duhet nis të merremi realisht me personë që ka pasur ndikim, me CIA-n, se flitet shumë që ka pasur dhe shërbimet sekret amerikane ndikim në të çfarë ndodhi në 90-ën. Pra, kur mendoni që duhet jetë një periudhë që duhet të tregojmë vërtetën e asaj çfarë ndodhi në dhjetor 90-s? Well, I think now. Mendoj se tani. It depends though. Megjithatë kjo varet. Historia deri diku Hostage to është peng i arkivave. Dhe not only in Albania, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet të tjera, dhe hapja e arkivave ndonjëherë është një proces mjaft kompleks. Në mënyrë tradicionale në Shtetet e Bashkuara, për shembull, dhe në Angli, arkivat nuk hapen, nuk bëhen të disponueshme pa kaluar 40-45 vite pasi të ke ndodhur disa ndryshime. Po, zakonisht 45 vite pasi ka ndodhur ngjarje, madje edhe atëherë nëse individët të cilët kanë marrë pjesë në mënyrë direkte në ato evente apo janë ende gjallë, ato dosje mbahen sekrete, nuk hapen, nuk bëhen të disponueshme. Dhe kjo është një prej arsyeve pse unë kam argumentuar gjithmonë që historia është një proces në vazhdim. Pra asnjëherë nuk është një proces përfunduar, pasi javën tjetër mund të zbulojmë gjëra të tjera, të cilat nuk janë bërë të disponueshme nga qeveria. Dhe mendoj që sa më shpejt që ne të adresojmë eventet e caktuara aq më mirë është, por po ashtu ne duhet të njohim se ka disa faktorë të cilat na mbajnë pas lidhur me zhvillimin e një panorame të plotë. Dhe kjo këtu përfshin edhe mungesën në arkivave. Debati për rishkrimin e historisë, profesor, si u zhdukur artikulohet përsëritet her pas here në Shqipëri, rishkrimi i historisë, është gjë që duhet bërë me detyrim apo gjë që duhet vi natyrshëm? Pra mund bëhet me komisione, me kështu, apo gjë natyrshme që duhet vi vetë? Jo, mendoj që historia duhet të rishkruar në mënyrë të vazhdueshme, vetëm për shkak të faktit se është një proces i vazhdueshëm. Unë mendoj se historianët janë gabim nëse ata mendojnë se ata kanë shkruar fjalën e fundit në një çështje të caktuar, sepse gjithmonë ka materiale të reja, dalin memuare të reja, dhe po ashtu në mënyrë më specifike, siç e përmendë, ka arkiva të reja të cilat bëhen të disponueshme. Dhe kjo i jep gjeneratës së re të historianëve materiale me të cilat mund të punojnë për të rishkruar historinë. Ajo që ne mund të bëjmë si historian, mendoj që është të japim një kontribut dhe të shpresojmë që ky kontribut do të inkurajojë të tjerët për të ndërtuar mbi punën që ne kemi bërë. Dhe kur unë shikoj njerëz të cilët shkruajnë libra të rinj për mbretin Zog për shembull, kjo më ngro zemrën, më bën ndjenjë mirë, sepse unë shpresoj që libri im i ka ndihmuar, ka inkurajuar, i ka ngjallur interes atyre në mënyrë që të vijojnë punën hulumtuese. Pra mendoj që rishkrimi i historisë është proces i vazhdueshëm dhe është tepër i rëndësishëm dhe duhet të rishkruar vërtet historinë. Dhe po ashtu këtu dua të shtoj se ky proces është shumë i shtrenjtë për historianët. Pra të shkojnë jashtë, të bëjnë hulumtime, kërkime në arkiva të huaja dhe do të inkurajoja autoritetet këtu apo në çdo vend të botës që të bëjnë çfarë munden në mënyrë që të ofrojnë fonde për njerëzit, në mënyrë që ato të vijojnë të merren me këtë punë, sepse historia i bën njerëzve, i bën dhe kombet, historia i bën ato. Dhe shumë e rëndësishme që ta kemi të saktë. Do doja të pyesja dhe një pyetje të fundit lidhur me shkuar, më pas duhet kaloj pak disa komente tuaja për shqiptarët në rajon. Arkiva e Shqipërisë, me përgjithshme arkivave. Sa material me vlerë ka që ne ndoshta nuk i dim? Ka xhevaire të fshehura aty? Unë besoj se ka sekretet thesare të cilat nuk i dim. Megjithatë unë jam shpresplot dhe besoj se menaxhimi i arkivës është duke shkuar në drejtimin e duhur. Sigurisht mund të nevojitet edhe pak kohë në mënyrë që të kemi akses të plotë mbi gjithçka. Është diçka e kuptueshme, është aspekti politik i përfshirë e gjëra të tjera. Megjithatë gjithmonë ka thesare të fshehura, madje ka
thesaurët e fshehura dhe në arkivat që të cilat kanë mbetur të hapura këtu dekada. Unë kam bërë një punë të madhe në arkivat britanike, është një arkiv e jashtëzakonshme dhe britanikët mbajnë gjithçka. Megjithatë, ndonjëherë gjërat nuk janë vendosur në pozicione e duhura, apo ndonjëherë dosjet janë krijuar, por nuk lidhen me atë që ti e duke kërkuar dhe ti pa dashur shikon diçka më vonë. Pra gjithmonë ka thesaret e fshehura. Okej, një përshëndetje për drejtorin e arkivit, Erdit Bido, i cili realisht siç e tha dhe profesori, ka bërë një punë shumë shkëlqyer, kështu që përgëzojmë për punën që ka bërë. Por, profesor, duhet ndalem pak te shqiptarët në rajon. Si po sheh shqiptarët në Shqipëri, shqiptarët në Kosovë, shqiptarët në Maqedoninë Veriut, Malzi, Lukin Pershevës, si janë shqiptarët sot? A janë bashkuar shqiptarët? A janë bashk? A është ai identiteti kombëtar shqiptar aq i fortë sa ka qenë në vitet që ju keni shkruar dhe keni studiuar për historinë e Shqipërisë? Dhe si ka ndryshuar ky identitet? Well, I think the identity is changing to a certain Mendoj extent. se identiteti është duke ndryshuar deri diku, sepse ne jemi duke folur për njësi të veçanta politike. Edhe ndërkohë që kalojnë vitet, shqiptarët në Kosovë qartazi kanë për t'i bashkangjitur vetes së tyre shtetit të tyre. Dhe marrëdhënia midis shqiptarët në Shqipëri dhe shqiptarëve në Kosovë si rezultat është duke ndryshuar. Jo domosdoshmërisht i ndan ato si komb, por i ndan ato si njësi politike. Diçka që nuk është e keqe, pasi ky është realiteti në fund të ditës. Dhe shqiptarët në Malzi dhe shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, qartazi i shikojnë këtë vende si shtëpitë e tyre. Dhe si rezultat, unë i shikoj ato që përpiqen të krijojnë një hapsire për veten e tyre në këto vende, dhe kjo është mjaft e drejtë, pasi ky është realiteti politik. Megjithatë, ka qartazi një lidhje midis shqiptarëve në këto shtete të ndryshme. Sigurisht që ata ndoshta janë më të ngrohtë për bashkëkombasit e tyre, nga çdo të ishin të ngrohtë dhe të lidhur me të tjerë, për serbët apo të tjerë. Pra, lidhja është ende aty. Megjithatë, qartazi kanë ndarje politike të cilat sjellin ndryshime. Edhe unë mendoj se, dhe ky është thjesht mendimi im, kjo lidhet edhe me shqiptarët në këto shtete të cilët duhet të përqendrohet në rolin e tyre në këto shtete. E kuptoj, por është debati më i madh, profesor, për identitetin kosovar. A ka identitet kosovar? Ka identitet të shqiptarëve të Maqedonisë Veriut? Ka identitet shqiptarëve të Malizi? Apo ka vetëm një identitet shqiptar? Jo, mendoj se ka diçka e cila i mban ato së bashku, ka diçka që i ndan ata. Pra, ato janë duke krijuar identitetin e tyre sipas perspektivës time. Is this a good thing? Mendoj që është realiteti. Nuk mendoj se duhet ta mendojmë si diçka të mirë apo keqe. Kjo është mënyrë si janë gjërat. Dhe unë nuk mendoj se mund të kishte ndonjë mënyrë ndryshe në këtë pikë ku kemi arritur duke menduar realitetin politik ku ne ndodhemi. Pra, në këtë drejtim mendoj që nuk është diçka e keqe. Thjesht kështu është situata. Por nga historia, profesor, ku janë sot shqiptarët? Në cilin pikë të, ndoshta janë në pikën e tyre më të lartë apo jo? Në gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Mund të themi që ky është momenti më i artë i shqiptarëve në rajon? Mendoj që shqiptarët janë sigurisht më mirë nga që kanë qenë për shumë dekada, edhe njëherë duke u mbështetur në sistemet politike ku ne jemi duke folur, pra ne aktualisht jemi duke folur për demokraci, dhe qartazi unë preferoj konceptin e demokracisë kundrejt një forme diktatura apo sistemi autoritar, diçka që ka pas ekzistuar në të pas, një sistem autoritar ekstrem gjatë periudhës së Enver Hoxhas, edhe diçka më budh gjatë kohës mbretit Zog. Megjithatë, unë mendoj se ka disa mënyra për t'i parë gjërat. Shqiptarët modern nga pikpamja ekonomike janë qartazi më mirë nga që kanë qenë më parë. Nga pikpamja e lirisë personale ata janë më mirë nga që kanë qenë ndonjëherë. Por rëndësia e shqiptarëve në rajon?
Unë mendoj se shqiptarët janë tepër të rëndësishëm në rajon. Dhe unë do të argumentoja se shqiptarët në rajon ditën e sotme janë një forcë për qëndrueshmëri, sidomos në Shqipëria si shtet. Dhe mendoj që Shqipëria si shtet është i njohur nga BE-ja, nga Shtetet e Bashkuara, dhe luan një rol shumë pozitiv lidhur me krijimin e qëndrueshmërisë në rajon. Pra, ka një rol pozitiv. Profesor, doja nga një koment nga ju, gjithmonë si historian, nëse dëshironi nga një koment për liderët shqiptarë politik. Një koment për Albin Kurtin në Kosovë. Me kë figurë historike mund të krahasojmë? Nëse ne mund të bëjmë edhe këtë lojën, bëjmë krahasinë figurave, nëse mund të bëhet. Well, I'm not sure I can compare. Okej, e lëm krahasimin, thjesht komenti tuaj. Do doj nga një koment për çdo për gjithë liderët politik, krahasimin e lëm. Kurti, për mendimin tim, mendoj se ka bërë më shumë gjëra pozitive për Kosovën, s'ka dyshim për këtë gjë, kjo është qartazi nga mbështetja politike, i cili ai ka marrë dhe vazhdon ta ketë, sipas perspektivës time, dhe unë ndoshta mund të futem në të lashe pasi ta them këtë gjë, por unë mendoj që qasja e tij lidhur me politikën e jashtme, ndoshta është më shumë në betejë, në konfront, në përballje nga çdo doja unë. Mendoj se ka mënyra më të efektshme, më efikase për të ndjekur qëllimet e kosovarëve. Dhe qasja ti në këtë pitë qartazi që ka një ndikim pozitiv, megjithatë që mendoj se do të kishte edhe një ndikim edhe më pozitiv nëse nuk do të kishte gjithë këto konfrontime, gjithë këto përballje. Thjesht ky është vështrimi im nga jashtë, duke parë gjërat nga jashtë. Qartazi ai ka bërë një kontribut të konsiderueshëm dhe mendoj që ka hapsirë për përmirësime, lidhur për mënyrën se si është marrë me shtetet rreth Kosovës. Klasën politike shqiptare në Maqedoninë Veriut, profesor. Opozitën, BDI-n, nuk po i hym darës, një vlerësim për klasën politike shqiptare në Maqedoninë Veriut. Shqiptarët në Maqedoninë Veriut ndodhen në një pozicion të vështirë, sepse ata janë duke u marrë me një shumicë shumë prej të cilëve i konsiderojnë ato të jenë si rrezik për ekzistencën e shtetit. Fakti që marrëdhënia midis shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut dhe slavëve Maqedonas ka qenë i qëndrueshëm për një kohë shumë të gjatë, mendoj se është një tregues i forcës së shqiptarëve dhe ndikimit që kanë këto shqiptarët në Maqedoninë e Veriut dhe politika që ato kanë ndjekur, të cilat sigurisht përfshin të adresuarit realitetin në shtetin ku ata jetojnë, mendoj se kjo ka qenë mjaft pozitiv, në kuptimin që tensionet, të paktën sipas perspektivës time, duket se tensioni është mjaft i ulët, paktën nga çka qenë të kaluarën, përpara 10-15 vitesh. Pra edhe një herë, mendoj që ka një qasje pozitive afatgjatë. Dhe Edi Rama, Sali Berisha, Vllazim Basha, Limeta, drejtuesit politik shqiptar. Se po të rrim për secilin nga tyre, për tyre do duhesh një natë gjatë dimri, profesor. Kështu që prandaj i përmonda bashkë dhe mund të bëni analizë për cilin do dëshironi. Sure, yeah, okay. Patjetër, me rregull. Faleminderit shumë. E vlerësoj shumë. No, I think jo, atëherë patjetër që udhëheqësit politik shqiptar kanë arritur mjaft gjëra që prej rënies së sistemit komunist. Ne kemi një ekonomi të rregull funksional, kemi një vend demokratik me disa vështirësi, patjetër. Dhe mendoj që arritja më e madhe, suksesi më i madh që unë shikoj lidhur me udhëheqësit shqiptar politik, lidhet me politikën e jashtme. Shqipëria ditën e sotme qartazi është e njohur për arsye të mira, si një forcë qëndrueshmërie në rajon.
Dhe ky është një kontribut jashtëzakonshëm. Qartazi sigurisht ka çështje të brendshme të cilat duhen adresuar, megjithatë kjo është diçka të cilën gjejmë kudo. Shqipëria ka pasur një histori e kohëve të fundit mjaft të vështirë dhe ndoshta ka pritshmëri shumë të larta për të pritur krimi një shteti demokratik plotësisht funksional brenda disa pak dekadave. Në Shtetet e Bashkuara jemi duke punuar për më shumë se 200 vite dhe vazhdojmë të kemi vështirësi për krijimin e një shteti të tillë plotësisht funksional demokratik, sepse demokracia është shumë e vështirë për të funksionuar dhe gjithmonë do të ketë vështirësi. Megjithatë, unë e shikoj se Shqipërinë duke shkuar në drejtimin e duhur dhe qartazi jam mjaft optimist për të ardhmen e Shqipërisë. Profesor, dhe në fund doja nga një mesazh specifik për secilin nga shtetet ku janë shqiptarët, për politikën shqiptare në Shqipëri, në Maltëzi, në Maqedoni të Veriut, në Kosovë. Mesazhet që keni për ta dhe çfarë duhet mësojnë nga historia që mos përsërisin gabimet e shkuarës? Atëherë, si historian, unë do të doja të shikoja një theks më të madh dhe objektivitet të plot mbi historinë dhe çfarë ka prodhuar historia, dhe unë pashtu do doja të shikoja këtë historinë objektive të filtruar në të gjitha nivelet e arsimit. Sepse mendoj se kjo është mënyra e vetme se si shqiptarët kudo që jetojnë mund të ecin përpara në një mënyrë të përbashkët, të kombinuar. Si historian, ndoshta unë jam duke mbitheksuar rëndësinë të kuptuarit historinë. Kjo është situata ku unë ndodhem dhe pozicioni që unë mbaj, pra ju do të fokusoheni tek historia, mos e lërni atë që të iki. Unë kam qenë këtu këtë javë për një konferencë e cila është marrë me Shqipërinë, e cila adreson të kaluarën e saj dhe një prej gjërave të cilat unë kam argumentuar dhe të tjerët kanë argumentuar, sigurisht nuk është vetëm ideja ime. Një mënyrë se si ti mund të adresosh të kaluarën është të ruash aspektet të kaluarës. Pra unë do të inkurajoja shumë qeverinë shqiptare që të ruante kampin e Spaqit apo kampin e Tepelenës. Dhe do të inkurajoja studentët shqiptarë, nxënësit shqiptarë që të vizitoni këto kampe në mënyrë që të kuptonin historinë. Gjermanët ja kanë dalë mjaft mirë këtë gjë. Unë kam qenë në Bavari, për shembull, para pak kohësh, dhe 90% të gjermanëve aty ishin nxënës, të cilët kishin me detyrim të shkonin në ato vende ku ishte shkruar historia në mënyrë që ta kuptonin historinë. Edhe mendoj se ka shumë monumente në Shqipëri, të cilët janë përfaqësues të historisë së Shqipërisë, të cilat e kemi lejuar të që degenerojnë jo vetëm nga periudha komuniste, por ashtu dhe ura e zogut në Mat, për shembull, kjo duhet të ruhet. Duhet të ruhet sepse përfaqëson një periudhë të caktuar. Pra, edhe një herë, vështrimi im i përgjithshëm është mjaft pozitiv, por unë mendoj që është tepër e rëndësishme që ne të theksojmë të kaluarën në mënyrë që të ecim përpara tek e ardhmja. Profesor Fischer. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi dhe privilegj të kisha këtë bisedë. Faleminderit shumë, shpresoj të kem edhe herë tjera në studio virtualisht, por edhe fizikisht do ishte gjë më e bukur. Faleminderit shumë, profesor. Thank you so much for having me. Faleminderit shumë për ftesën, ka qenë kënaqësi e madhe për mua. Shumë faleminderit, profesor.